Kemi pas një debat thot mes motrash, mes faktit që a është obligim që të mësohet Kurani përmendesh, memorizimi i Kuranit, apo jo. Kjo është gjë e mirë, alhamdulillah, që motrat besimtare apo vëllezër besimtar arrin në pika të tilla debati, dhe kjo është gjë e bukur. A është obligim që muslimanët ta memorizojnë Kuranin? Memorizimi i Kuranit është farz kifaje, që do thotë në gjuhën shqipe detyrë shoqërore ose detyrë grupore. Farz pra obligim grupor, që do thotë nëse jo individual po në grup, që do thotë nëse ndonjë 2 apo 3 prej muslimanëve e mësojnë Kur'anin përmendesh, ka rënë obligimi nga të tjerë. Pra, si puna namazit gjenazës, si themi për namazit gjenazës, farz, kifaje po ajnë, obligim individual po obligim komunitar, komunitar. Pra në momentin që gjenazën një musliman në një vend, ja falin qofte dhe një person, bie obligimi nga të tjerët, edhe pse e kam marrë vesh për atë gjenazën. Nëse gjenazën një musliman nuk e falë asë njëri, gjithë komuniteti muslimanëve janë gjynafqar, janë mëkatar. Edhe puna e Kur'anit, mësimi i Kur'anit është obligim komunitar, që do të thotë, nëse e mëson qoftë edhe një prej muslimanëve në një vend, bie obligimi nga të tjerë. Pra është sunet, është gjë e përqyeshme, por nuk mund të thuash se është obligim individual, por është obligim komunitar.